Qu. E le Zvicrën? E lash Zvicrën. Zvicra si emën është hala. Financat që ke mujtën me i shparitën deri tash ma nuk mundesh me i shparitën. Po, këtu kom investu shumë, është përmi 1 milion. Se e kam ndërmen me më marrën me gastronomi prap. Qu bre? Kogja një farë fermere kom u bu. Albinin Bene thras. Edhe Albinin e kom një. Gjitha kanë emna. Me Albinin, nuk është ljo, po është mësat. O, përshëndetje. O, përshëndetje, Adea. Po qysh të kom, a je lodhë? Mirë ti. Qysh po kalon? Mirë be si gjithë A në pauzë je? Po në pauzë. Se të nxona ulë ty probleme me gjetë të nejtë. E, njëherë u nala këtu me pushu pak edhe me vazhdu të nej. E vazhdu punën, a? Tjerat sene. A po lodhësh, qysh po kalon? Ka pak, ka pak, ka pak. Jo kujdeseni për? Për lopët. Sa i ki krejt? Tash 22. A është e vështirë kjo punë u kujdes për lopët? Po, është pak e vështirë për njerëzit që nuk i dojnë. Për ata që i dojnë, atëherë është, nuk është vështirë, është mirë. Letë është, a? Letë është. Ti vetë sa lodhësh? A ka momente që lodhësh? Po nga një herë lodhna, edhe unë e ka pak, amo kur e... Unë e s'lodhna kur këtu e hanë boll, ushqehen. E di që nuk janë tunta atëherë, nuk lodhna. A me bon veç një herë me menue që s'kanë hongër boll atëherë është problem. Dhe me thonë, kur janë këto miri edhe te, kur janë këto keq edhe te. Qëra në këmoni shtok si te. E, pe i rujmë bashkë sot, Mi ru, a mi drejtu. A i rujna bashkë sot? Sot i rujmë bashkë. A ma beson punën mu? Qysh ja? E, qashtu, se po ma bujnë do, ja, be të si për... Ja, be tash të ty të njohin, se po vjen si shpesh këtu. Ja, ko morë dorën kësaj pune. A shkojna e të këqyrin pak të drejtojna? E bardha, bardha është aja e preferumja. E preferumja kena bardhën. Po që kjo, Bardha! E, është ka i dhem një kom. Që soja? Po bre. Të ja ikesh, se që soj? E që soj henja. Bardhe qu. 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 Po s'po qu, a përshe mu s'po. Kjo Tito. Tito! Tito! Hajde të nashta me ty po. O Titi! O maj mili! Maj mili o Titi! Qu! A, po përshe. Me mu ju, a me ty po. Qa do me thonë që njerin e panjofshëm, se ngujnë? E, pe me nuk iken, nuk tutën, nuk i rehe. Ja, një kërcita, një dy. Ja, pak. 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 Tha që i ke 20, që sa ku merresh me këtë 22. 22, që sa ku merresh me këtë Po tash ti gati po bohën 5 vite. Që 5 vite. Pse, pikërisht, nga të lindi ideja? Se, dy i kum gjetun e këtu kur jam këthy. Që i kujt? Që i kish, le, i kish lanë nona. Po. Edhe më dhemtën me i shitën që kja është. Edhe është njona e kuqa, ajo pas ka shkuar sigurisht ma poshtë me fjetë. Dhe me thonë, dy i gjetën që kishte jo nona edhe ti nuk vendose me i shit me ikë, po me i shtu. Po, unë atëherë i mora edhe tri copa viqa të vogël, edhe u rretën aty, u shumuan. Edhe vendose me rrit numrin kështu. A, a mendon me rrit hala numrin? Me i shtu? E ndoshta deri në 30. Ma shumë jo. Ma shumë jo. Ani ta më njën. Po. Se kur bohën shumë atëherë s'un i kontrollon qysh duhet. E përmende që je kthy këtu, ku ke qenë? Kom qenë në Zvicër. Në Zvicër, ke jetu? Kom jetu. Sa vite? 37. E le Zvicrën? E lash Zvicrën. Pse e le Zvicrën? Këtë për bojnë tërë me shku ti pe len? E, Zvicra si emën është hala. Po me tjera sene, me financat që ke mujtën me i shparitën deri tash ma nuk mundesh me i shparitën. Dhe me thonë, nuk është si për para, a? Ja, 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 ka ndrue, ka ndrue, nuk po thom 100%, veç E, baba ki 80% është. E, për para ke pas, nuk ke pas rrogë shumë të madhe. Po. Mirë po, i ke shparitën që ato që i ke marrë nashta 80% sot s'munesh me shparitën. A je pishmon që ke lëshu Zvicran? Keq beli. Heq, a? Ja. E, se u e kum ditë që një ditë do të vjen me më kthye. Qysh jam shku edhe më kthye. E, unë e kum kursye shumë, kum punu edhe shumë. Kum punu nashta tre vena, se janë dy vena në ditë. Po. Edhe kum investu këtë. E soja shëhojnë kësoj pune? Kësaj ja shoh mirë. Ja shoh hajrin mirë. A më nësh me nxjerr një rrogë të Zvicrës? E, tashti sa një njeri punon atje, e, që ato kursimet që i kursen ai atje, unë e i nxjerr këtu sigurisht. Këtu kum investua shumë, është për mi 1 milion. Për mi 1 milion euro i ke shti që të në Kosovë? Që të në Kosovë. Prej Zvicrës? Po, po, që të. E, po, ka desht mu këthy më të këto? E, po, njeriu gjithmonë dënë diçka ma tepër, edhe Për ta bëjsh një punë dënë edhe një, edhe një, edhe një. E kështu që tash jam kthye. E krejt këto nuk i hjek edhe në qofë se merrna me gastronomi. Se e kam ndërmen me më morën me gastronomi prap. Mirë, po këto nuk i hjek. Të i mon, ja ta unë puna mi hekaj për qëta. Po. Po këshyrë dhe me rrit numren. Ah, që që ka emrin që kjo, që ke po duket me e modha për këtë këtyne? Kjo është bardha. Bardha, që ke ka e veçanta? Bardha jem, ja. Po, E pse kështu me emra, kanë këtë emrave që kjo? Krejt i kanë emrat. Vetë këtë ishta? Po. Ajo e ka emrin Merkel atë, ajo me atë cingarën. Bardha kë ka me e veçanta. Sa po qatë shumë është kjo? Sa litra? Kjo i qatë deri 20 litra. Mirë, po une A e shet? ma tepër, ja nuk e shet. E, ma tepër e pinë viqat, tamdin. Nuk shet, a? E Ja. mishi sa po shkon? E, ndoshta dikujna që është i interesum shumë edhe në myshteri i maqëm. E, mishin nuk dihet tash të sa shkon në treg atëherë. E pse që kjo një bri e ka, një se ka? E ka thyje. E ka thy, që që thej? Ka bo luftë edhe këtë tjetri Edhe kjo në sy pas ka ro. Po be. Bordja pe dën me hangër. Pe dën të buk. A? Qu se të kanë ardhë të vizitor. Që se në orë mësafer. Kum pas shumë vizitor, Po? kum pas prej tana anëve, kum pas prej Amerikës, që janë ardhë me i pa luft, më pa normal, më pa mua dhe më pa, me i pa edhe luft. Që ishte dëkshën në Amerikanëve leptë tona, E, Kosovës. të mira, edhe e përshëndes ato. E, që po livrit bardha, u qu. Qu Bardhoke. Qu me lërë, a, a së po që gasha? Ha? Na është edhe temën mëre? Një. Që që më bone? Cila më bota, ja ate. Aja, aja budalica. Ja, Qu. s'pëna quhet bardha. Qu, qu. A beshe kur bjen me pushue, nuk, ama një thu. Që? Qu bardak? Bardha. Qu bre? Hajde. Ajde ka. U qpi. Ku që kam bone ti? Oh, u qpi. E, a peshe kjo e Marokut, nuk e let me mojt. Ku me të reja? A ku me të reja? Ja kena prish re ati. A për që ata, um, Ua, tika, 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 tika. Për ta edhe një, se kë unë tu. Qa, edhe një. Ka gja një farë fermere ko mu bu. Mere. Mere ti ti. Bravo! Sveda. Pse Sveda? Ha, me loqë. Ha. Ha. Ore, çka po me ty sot? S'ka ka unt. Nuk është unt, jo. Është ata që s'është unt. Hajtë se ma vonë ka me lyp. Ma vonë ki me lyp e s'kena me ta qitë. Shumë bukur, unë të falenderoj shumë për kohën që gjete me nda me neve. Mu bo qefi shumë që kesh, me vizitu. Edhe ty të falenderoj që del, e s'më len vetëm. Ja, neve veç tu mik në një. Pa. Se në krejt, ka pak. Pa, krejt ka pak. Mirë është. Pa në emra këtu, a cilën e kena të veçantë me na emra? E, gjitha kanë emra. E, ajo është Merkeli i Gjermanisë. Po? Po. E kam edhe Trumpin, po Trumpi është mrena dikun. Qëta emra i kom një dikun e ne? I keni? Po, tjetër? Po, e kam Albinin, Ben e thras. Edhe Albinin e kom një. E keni? Po. Po, e, Pse bash Albin? Se e due, edhe kështu që ka i ruaj i thras Bini. E me politik me kë një? Me politik, jam me të gjithë. Ja, me këtë me nësh me konë, me njoni një. E, po tash të, sigurisht që jam me, me Albinin. Tani për që ata ja ke lonë emrin Ljopës? Po, që ashtu, e, e, ja, nuk është Ljopë, po është Mësat. Mësat. Po. Edhe, e, ja kum lonë që ashtu emrin. E, gjithë kanë bo diçka, po kë ka bo diçka ma ekstra. Dhe me thonë, tani dënë me të? Po. Njerë po njerë. Dhe me thonë, nuk është e sigurt, a? E, deri sa dalin dikush ma i mirë. Po ma të mirë një herë s'kemi, a? Ti po thu që ashtu, që ashtu e lojna. E, po ma merr menja që ashtu.